kur të mishte titur, më pas do kalojmë edhe të lajmet. Siguria burgut të sigurisë lartë në Peqin, ku ndodhi vrasja të dënuarit Arben Leshi prej javësh, ishte cënuar rënd. Disa prej kamerave vëzhguese të institucionit nuk funksiononin, ndërsa skanerat për armë dhe celular nuk punonin. Kontrolli bëj manualisht ndërsa vrasësi Sokol Mjacaj lëviste me armë 20 ditët e fundit. Vrasësi turistëve çek Sokol Mjacaj, i cili ekzekutoi në qeli të dënuarin Arben Leshi më 15 vjetor, ka qenë problematik për administratën e burgjeve. Ai u kap në celular në qeli 3 muaj më parë, ndërsa telefoni i tij po kontrollohet për të gjetur urdhëruesit e ekzekutimit për hakmarrje brenda burgut. Nesër në mesditë, Këshilli i Mandateve mblidhet për të diskutuar kërkesën e SPAK për dhënien e autorizimit për arrestimin e Sali Berishës. Sikundër përgjigje, ish-kryeministri do të thërrasë proteston para kryesisë së kuvendit. Brenda 3 viteve të ardhshme do të ngrihet regjistri milionerëve ku do të jenë të listuara të gjitha pasuritë e tyre, po ashtu do të hartohet edhe një plan masash ndaj punës informale, nën deklarimit të pagave apo mashtrimit tatimor. Të gjitha këto vendime janë parashikuar në programin e reformave ekonomike 2024-2026. Pensionet e ulta detyrojnë mbi 17.000 pensionistë që të punojnë në Shqipëri, një prej tyre është edhe 70-vjeçari Mfyt Bako, i cili çdo ditë del tek pazari i ri për të shitur mjalt. Kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetet sociale pamje nga kolonja mbuluar nga dëbora, një tjetër destinacion për turistët edhe gjatë sezonit të dimrit. Rama thotë se kolonja magjike e bekuar nga natyra dhe e zhvilluar prej potencialit njerëzor, ju mi pret për festat e fundvitit. Milan dhe debutuesi 18-vjeçar Simic ka shkëlqyer këtë javë në Serie A duke fituar 3-0 kundër Monzës. Ndërkohë në La Liga, Barcelona ka hedhur një tjetër hap të gabuar për luftën në titull.